ëmbëlsire freskët e shijshme me pak minuta përgatitje. Do të na duan rreth 250 gram lule shtrydhe, të cilat do t'i presim në forma kubike të vogla. Pasi kemi përfunduar me prerjen e lule shtrydheve, do t'i vendosim në një tenxhere. Do të hedhim rreth 100 gram sheqer. Nëse dëshironi më të ëmbël, mund të hidhni pak më shumë. Pak lëng limoni për të balancuar shijen. Do t'i heqim bërthamat. Do të hedhim një lugë niseshte dhe rreth 600 ml qumësht. Unë kam përdorur qumësht të pasterizuar lope me 2.5% yndyrë nga lufra. Do vazhdojmë ta përzijmë mirë. Duke e përzirë vazhdimisht, pa ndërprerje, do ta vendosim të zijë në temperaturë të ulët. Dhe do ta lëmë derisa të fillojë të marrë vaj dhe masa të trashet. Pasi ka marrë vaj, do ta fikim dhe do ta kalojmë masën nëpër tasa ose nëpër gota sipas dëshirës. Pasi kemi kaluar të gjithë masën në tasa, do ta vendosim në frigorifer për disa orë, derisa masa të ftohet plotësisht dhe të jetë mpiksur. Pas disa orësh në frigorifer, e kemi gati për ta konsumuar. Mund ta dekoroni sipas dëshirës ose mund dhe ta konsumoni ashtu siç është. Është një ëmbëlsirë verore e cila shërbehet e ftohtë, përgatitet shpejt dhe del shumë e shijshme. Sipër i kam vendosur dhe lule shtrydhe dhe e kemi gati për ta konsumuar. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Dhe nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.